Gjatë ditëve të fundit në policinë e Durrësit është shënuar një numër i lartë lëvizjesh dhe zëvendësimesh që kanë prekur drejtuesit por edhe vartësit e tyre. Pjesë e kësaj liste është edhe kreu i policisë rrugore Valentin Floriri, i cili është transferuar në Tiranë. Ai është zëvendësuar nga Pal Marku, që më parë ka punuar në drejtorinë e përgjithshme të policisë në departamentin e sigurisë. Pritet që ndryshimet në strukturat e policisë të vazhdojnë, duke prekur edhe drejtoritë të tjera në rang vendi.